Pasim për situatën më të fundit në Kosovë, kam kënaqësinë të kem zotin Lutfi Aziri, nën kryetar i LDK-s dhe i presidentit. Zoti Aziri, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit, kënaqësi që të kam. Para se të kalojmë te situata tuaja në Kosovë, por jo vetëm ato që lidhen me Serbinë, nuk e di keni parë gjithë zhvillimet që vijnë nga Shqipëria, arrestimi i zotit Meta. Si e keni parë në Kosovë? Mund të kem një koment nga na juaj edhe për këtë çështje? Me dhënë drejtën, Kosova, në veçanti, politika në Kosovë është tregu e kujdesshme për shkak të mos ndërhyrjes në atë që ne e kemi quaj gjithmonë dhe kemi pjesë të angazhimit politike, mos ndërhyrje në drejtësi. Kjo është ajo që ne na ka përcjell, kjo do doja edhe sot, përkundër që zoti Meta gëzon një respekt si ish president dhe ish kryeministër tek të gjithë shqiptarët, ai ka një angazhim politik që vlerësohet Kosovë, por drejtësia tani është ajo që do ta thotë fjalën e vet. Mirë, futemi më njëherë në temë. Zoti Aziri, situata në veri të Kosovës, sekretari i OKB-s përsëri ngrë alarmin. Është një situatë vërtet problematike apo është një situatë që ndoshta mund të përdoret nga palët për kapital politik? Po, Balkani perëndimor në mes dy krizave rajonale, mes dy luftrave që po zhvillohen realisht, ajo në mes Rusis në Ukrajinë dhe ajo në Izrael kundra i Hamasit, tregon qartë që Balkani perëndimor është një situatë fragile, një bure baroti gjithmonë për shkak të çështjeve dhe vijave etnike, për kundër që katër luftëra në ish Jugoslavi janë mbyllë për mes procesit paqeve edhe proceseve që i kam përcjellë gjithdo shtetë veqe veqe raport me Serbinë. Të gjitha ne që kemi hy dhe kemi përfunduar luftërat me Serbinë dhe me Serbët, i kemi mbyllë për kjo nuk do të thotë që hegemonizmi Serb dhe raportin binarin e parë që Serbia sot e asaj ditë e erun në marrëdhëniet veçanta që e ka me Moskvën, përkundër binarit dytë me Brukselin, tregon qartë që pasiguria në tensione etnike dhe raportet janë të pasigurta. Në anën tjetër, Serbia mbetet burim i stabilitetit, është burim i vërtet i destabilizimit për shkak të politikave hegemoniste që ka në Karshi Bosnë-Hercegovinës, drejtim të Malit Zi, drejtim të Kosovës dhe përfundimisht dhe drejtim të Maqedonisë së Veriut. Dhe tendenca që me e ushtri rolin apo raportin indikimit shtetit sërbë në regionin e Balkanit nuk ka të bëj në raportet drejtë për drejta vetëm me Kosovën dhe Republikën e Kosovës që kemi problemet të hapura, problemet e luftës nuk janë mbyllë dhe dialogu për normalizim nuk po ecë si pas pritjeve, as të partnerve, as të fuqive të mëdha që përfshin edhe organizata si NATO, apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rrafshin global, apo të BE-s si familje ku gjithë ne aspirojmë, po është e kundërta. Me të drejtën në një raport për ndikim në një konkurencë të hapur mes shqiptarët në Ballkan, që për te i Kosovës shihet një tendencë që me dominu politikën ka shi një rritje të influencës dhe ndikimit të shqiptarëve në Ballkan. Dhe për te i kësaj, gjithka ka lënë në raportin Prishtinë-Beograd, apo Kosovë-Serbi, procesi cili kongërë që procesi cili Serbia nuk donë me mbyllë, punon me evonu për shkak të zhvillime rajonale, tashmë jo vetëm Serbia, pa të tjetësish, për gjithë bota është pritë të zxedheve në shërba me 5-9 orë. Ndërko, ndalemi pak edhe të kë fushata. Ende nuk ka filluar zyrtarisht, por gjithësi ju keni filluar organizimet. Si paraqiten sondazhin që ofse ka dhe i tani, zoti Aziri? Sondazhet i japin LDK-s një atmosferë dhe një rritje që ne e qujmë i rikëthem për shak primatit si parti e parë, që e kemi pas, ose si parti pa cilën asë nuk shkaktohen, asë nuk mbyllën proceset e mëdha politike, dhe për kundër këtyre zhvillimeve, roli i LDK-s po pritet, po mirë pritet, do të jam më shumë, sepse nëse në Kosovë ka pas një pritje
nga partia Zotit Kurti, vetëvendosja e cila në një sinergji politike me Vjosa Osmani Sadrin, e cila tani o presidente, por si ish nënkryetare e LDK-s, partisë së sajtë e parë, dhe nga ajo parti e mori edhe nominimin për kryeministre, po për shkak të paqartësive dhe për shkak të ambicieve politike, ma mirë me thonë, aja ndroj pozicion politik dhe krijoi një atmosferë që në Kosovë quajtë shpresë për ndryshim dhe votuesit që u binden atë kohë më shumë dëshëruan me provu qeverisjen e majtë të Zotit Kurti në parimin e barazisë sociale dhe barazisë që ai e problemoi për shumë kohë dhe të kundërshtisë gjitha proceseve politike. Zotit Kurti një e në Kosovë si kundërshtus edhe i Rambujes, edhe i procesit Vjenës për statusin politik të Kosovës, edhe në veçanti i procesit normalizimit me Serbinë. Tani për këto 4 vite, Zoti Kurti, për kundër që ka një shumit politike të qëndrushme, e kishtë deri para disa muesh, tani po shihet që nuk ka arrit me realizu asgjë nga ata që ka premtu. LDK-ja me Zotin Abdigjiko si kryetar i rizgjedhur, i konfirmuar dhe i nominuar për kryeministër, nga radha jon, ka ofru një opcion, një opcion i se dhe po pranohet që zotit e më shumë. Jo vetëm për shkak të politikave të këqija dhe korrupsionit që zhvillohet mirë masive në qeverisën e Zotit Kurti, por edhe për shkak të besimit që LDK-ja ka dëshmu në proceset rëndësishme të vendit, sepse ato që ne kemi morë në përgjithësi me shty për para, shtetë ndërtimin dhe rritën dhe plasimin e politikave të Republikës Kosovës, karshi raporteve me shqiptarët Balkan, me popujt slav dhe me shtetet slave në Balkan, aspirata euroatlantike është diçka në cilën po besoj ma shumë dhe nën leadershipin e Zotit Abdigjiko, qytetarët e Kosovës, me nën shkurt besojmë shumë që do ta arrim me legjitimu, me rikthy rolin e LDK-s dhe me mor një agjend të rëndë politike, me vedjet plot që me riparu shumë gabime, shumë dështime dhe krejtë këtë politikë që tani po identifikohemi si bërimi politikave të këqija, vendimeve të këqija dhe Kosova është bërë vendi lajmeve të këqija. Nga strategjitë nacionale, kombëtare, për të ecë para me shpejtësi në integrimin euroatlantik, ne jemi kthyer në një menaxhim të krizave, situatave dhe të vendimeve të panevojshme që kanë prodhuar efekte negative, i mash të keq për Kosovën dhe politikat këqija dhe për njerëzit e Kosovës me të drejtën. Kuptoj, ndërkohë është folur për një koalicion të madh apo jo anti-Kurti, pra apo se cila parti opozitare do shkojë veç mas në zgjedhje parlamentare dhe ndoshta mund të kemi një koalicion pas zgjedhore. Po, keni drejt kur fletni për koalicione para zgjedhore në Kosovë nuk ka funksionu, nuk kemi koalicione të natyres opozitare, LDK-ja ka hyje vetme në këtë garë, zatën ne nuk kemi asë provoja në Kosovë përshka këtë sistemi zgjedhore që kemi tash një kodë gjatë, LDK-ja është prigjët mund me hyje se vetme, por procesës gjithore ka prodhu gjithmonë koalicione. Pas gjithore e kanë fjallin. Tani, ne jemi hytë vetëm me qëndrimet që LDK-ja ta rikëtanë në ordin e vetë, si parti e parë, ta merë mandatin për qeverise me partner ideologik, eventualisht, dhe të ecë për para drejt asaj që ne qëjmë rruga e re për Kosovën, një rruga e re për Kosovën e cila i ka mbi 100 projekte zhvillimore në këtë republikë, mbi 5 miliard euro investime në fazën e parë të domosdoshme, vetëm për mbyllë çështje që në Kosovë ka mbetë këto 4 vite peng i politikës dështuar Zotit Kurti dhe mos dije së tyre mungesës e kapaciteteve njërzore dhe kadrovike që Zotit Kurti nuk ka arrit me i ofru dhe me i vendosë si prioritet në qeveri, e mbi gjitha ne kemi një angazhim që
Me fitu besimin shtetar. Legitimiteti shtetar neve na e mandat. Në të kondër të ne jemi ata që jemi sprovun koalicione me të gjitha partit politike. Ne kemi qeverisë edhe me Zotin Thaçi, edhe me partinë e Zotit Aredina, edhe me partinë e Zotit Kurti. Tani LDK-ja ka dhënë shumë në emën të agjentës kombëtare, nuk ka marrë asgjë si pjesë politikës. Në këtë rast LDK-ja ka marrë ndeshkime elektorale nga votues të saj për shkak të këtyre koalicioneve shpeshherë jo parimore, siç na kanë thonë në votues të tonë. Tani po presim që këtë legitimitet, këtë besim me marrë nga qytetarët dhe me plasu në qeverisje. Të tjerët do të shohim se si dhe çfarë niveli do të arrijmë me kriju mbështetje, por do të jetë shumë e vështirë me parashiku një koalicion pas zgjedhor me LDK-n si parti e cila ose hyn me udhëheq ose do të rrinë në opozitë fuqishëm dhe do të pret rrethana 3 zgjedhore. Ndërkohë, zoti Jaziri, për të ndalur pak edhe tek vizitat e ndërkombëtare, pritet një vizitë nga zonja von der Leyen. Raportet që qeveria e Kosovës ka me ndërkombëtarët, nuk janë në pikën më të fortë, apo jo? Jemi në pikën më të ulët në këto, le të themi, 16 vjet pavarësisë Kosovës, apo 25 vjet lirisë Kosovës. Presidentja e Komisionit mandatin e saj tri po konfirmon vizionin e saj për Ballkanin Perëndimor, sepse ne, popujt e Ballkanit Perëndimor, veçanërisht shqiptarët në Ballkan edhe Republika e Kosovës, jemi në 20 vjetorin e samitit Selanikut, pritja ka qenë shumë e gjatë, u humb durimi, u humb besimi në perspektivën evropiane, por është rrugë me një drejtim. Ne e besuam, apo sa do që e besuam, ne nuk kemi opcion në të dytë. Ne duhet vazhdojmë që ta ndërtojmë këtë rrugë dhe lajmi i mirë ka ardhë nga Luksemburgër për Republikën e Shqipërisë, e cila tani më po hapë kapitujt e parë dhe kjo është lajmi më i madh dhe më i gëzuar që mund ta kemi sot edhe ne në Republikën e Kosovës. Unë po besoj që aja që tuhet në Bruxelles sonte ursulokracia në mandatin e dytë saj si president do të bënd që byrokracia e evropianve të jetë ma dopë se zotimi i vizionit saj dhe e roli saj dhe i shtetit saj si Gjermania dhe partnerët e mëdhaj që në rrasën e Kosovës është edhe Franca dhe Italia, në mënyrë që Kosova me debloku sankcionet financiare. Zoti Kurti Kosovës nuk i ka sjell perspektivë të integrimit, i ka sjell sankcione të rënda financiare, që në vlerën monetare dukën janë të vogla, por ku shpillu me 283 milion, janë në mbi 15 projekte që prekin komunitetet, që prekin qytetarët e Kosovës dhe mund të lexojnë edhe si dënime kolektive. Nuk ka të bëjë me qeverinë e zotit Kurti, asgjë. Zero impakti për ta. Por është impakti i madh për qytetarët që në nivel të komunave dhe të rajoneve, pushteti lokal po i vun ato projekte në gri. Ato tani duplifikohen efektet e saj dhe vlera monetare shku mbi 500 milion. Tani qeveria thot që ne kemi hapë dhe Komisioni Evropian e ka konfirmu që Kosova do të ketë 860 milion euro. Dhe rata e pare saj është e kujzume prapë, sepse Kosova-Serbia nuk mund të i thithin mjetet financiare sukur që i merë Republika Shqipërisë, apo dhe Mali Zi. Ne jemi të kujzuar me progresin në implementimin e marveshjes Kurti Vucic. Kjo është kujzim i rëndë, sepse jemi në pikën zero, zoti Kurti nuk është asgjë ka lëviz në largimin e sankcioneve financiare, të mos flasni për mundësinë e thitjes apo absorbimit mjeteve tjera financiare. Një raport politik me kufizime është edhe me Shëban, edhe me NATO në disa nivele, për kondër që sektori sigurisë ka një loj amnestie nga sankcionet dhe kufizimet që për shembull i ka sektori financiar apo pjesa tjetër në cilën ne jemi në sankcione nga ona e BE-së. Tani më shumë ka zona fuqishëm shteteve në BE-së që janë kundër largimit të sankcioneve, se sa shtetet fuqishme që Kosovës i kërkojnë apo japim shtetet për largimin e këtëre kufizime financiare. Dështimi kapital ka qenë mos adarsimin në Këshillin e Evropës, në kohën kur Federata Ruse është suspenduar
nga Evropa shumonit. Tani është dera e parë për perspektivën evropiane, Këshilli i Evropës, mundësi e artë për Kosovën që me fitu të drejten e antarësimit atje. Zoti Kurti prapë ka bo një gabim trashanek, nuk ka arrit me e kry obligimin e vetë dhe Franca, Gjermania dhe Italia, e shtetet që kanë sponsoru për mes prezidentit francez dhe politikës të jashtëm dhe marshin për ndalje të antarësimit Kosovës. Po flasmi për një raport kur mos marveshjet me Serbien, jom përkëthy në mos marveshje me partnerët. Zoti Kurti, tani nga nevoja që mos marveshjet me Serbien me zgjedh me partnerët, me Bruxellin dhe me Shëvan, i ka përkëthy në mos marveshje me Bëjrën dhe me Washingtonin që është shumë e dhenëshme. Zërat që vinë në Prishtin nga partnerët e mëdhajtë Kosovës, që ofshin ata nga autoritetet më të larta që vizitojnë Kosovën, apo që Kosova aftohet në formatin e mbështetjes që partnerët e tonë e kanë garantuar gjithmonë, tani kanë fillu të ullën, të presin, edhe të bëhen pjesë e një presionit but, në fazën kur kretë bota pak të popret që Prishtina të leviz pozitivisht zbatimin e obligimeve që aja ka sërt. Zoti Kurti nuk është ka leviz asë një javë para, por në mendësinë e tij levizën është ka bo një javë prapa, dhe kjo mendësi e tij një javë para, dy mbrapa, po vazhdon të përcillet mandej me kufizime dhe me sanksione financiare në kuptimin politik që për neve është të dhënshme. Mirë, në fund të kësaj bisede, po. Po, për shëndonë. Serbia, në anën tjetër, ka arritën që të nënshkru në marveshje strategike për energji me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju e dini që energjia e bazuar në gaz për Serbia nuk ka qenë e lehtë, sepse ata janë në një marrëdhënie dhe marveshje dhe me Federatën Ruse. Por Serbia për tek sa e ka bërë një marveshje edhe me Francën sa i përket asaj që është blerje avionëve luftarak, dhe natyrisht me Gjermanin një marveshje strategike për përdorimin e litiumit. Dhe në këto tri marveshjet më dha, nuk e frigojnë Kosovën dhe nuk do duhet me frigu Kosovën se partnerët e saj kanë interesa strategike në Beograd. Por duhet të frigojnë Kosovën sepse Kosova sot nuk po afron asë konstruktivitet e asë pragmatizëm në koordinim të aktiviteteve të domosdoshme në mënyrë që partnerët e tonë që kanë trupa ushtarake në Kosovë në kuadër të NATO-s, apo kanë prezencë të trefisht, për shembull, për dallim me Serbisë, Shërbaja ka prezencë ushtarake, ka prezencë diplomatike të madhe, ka prezencë financiare, ka institucione financiare për dallim me Shqipërinë, ose Maqedonisë së Veriut, ose edhe Gjermania, është me prezenca të trefishta në nivel të mbështetjes, jo vetëm diplomatike, po edhe me shtetje e madhe financiare që drejt për drejt Kosova merë nga shtetet duke përfitu në partneritete që i kemi të garantume. Por kjo nuk duhet me lehu që Zoti Kurti mos jelë si lasdruar politikisht edhe raportin me Serbi me majtë peng për interesa të agendave të mbrashme politike. Mirë, Zoti Aziri, falenderit, kënësi gjithë kisha në studio live, erdhëm në fund. Falenderit, gjithë mirët.